Gjykata Kushtetuese hoqi pezullimin e zëvendës kryeministres dhe vendosi ta gjykojë çështjen në themel në fund të janarit. Në aspektin ligjor u eliminua një precedent unik në botë dhe u zbraps nga gjykata më e lartë e vendit një brutalitet alla shqiptarçe në interpretimin e ligjit, i cili goditi organizmin demokratik të shtetit. Ndërsa në aspektin ndërinstitucional, kjo befasi antikushtetuese dhe antidemokratike, ku një prokuror dhe një gjykatës morën kompetencat e kryeministrit, presidentit, parlamentit, duke tollovitur shtetin dhe duke kthyer një proces ligjor në një gjyq partizan jashtë kornizës ligjit, kërkon medoemos një reflektim po kaq ndërinstitucional. Jo thjesht e vetëm mbi këtë rast, por në tërësi mbi simptomat shqetësuese të ushtrimit me papërgjegjshmëri të pavarësisë së pushtetit të ri drejtësisë, duke e bërë në jo një rast kurën më të dëmshme sesa sëmundja që luftojmë bashkarisht. Kjo shkreptim nuk erdhi në qiell të pastër dhe nuk erdhi as e vetme për fat keq ose ndoshta për fat mirë, sepse paralelisht me pezullimin antikushtetues të një ministri, u shpërfaq këtë herë jo falë një prokurori dhe një gjykatësi të vetëm, por falë dy shoqatash të gjyqtarëve të Shqipërisë, një tjetër brutalitet alla shqiptarçe me hapjen e një gjyqi nga gjykatësit për të rritur pagat e tyre. Po, po, e dëgjuat mirë, gjykatësit duan të rrisin vetë pagat e tyre. Jo për herë të parë fatkeqësisht, po për herë të dytë. Ata duan të marrin përsëri kompetencat e qeverisë dhe të parlamentit, duke u treguar jo thjesht të zgjedhurve, po vetë zgjedhësve, se mbi vullnetin e tyre dhe përtej kufijve kushtetues mes pushteteve qëndrojnë ata, togat e zeza të Shqipërisë, me pushtetin suprem të çekiçit të drejtësisë së pavarësuar nga politika tani më. Dhe atë çekiç që Republika ua ka besuar për interesin e saj të lartë të drejtësisë barabartë për të gjithë, ata mund ta përdorkan kur të duan për të hapur me dhunë edhe arkën e buxhetit të shtetit dhe për t'ia rritur rrogat vetes dhe sa përkatësisht 1600 euro plus në muaj për gjykata dhe prokuroritë e zakonshme dhe 3100 euro plus në muaj për gjykatën speciale dhe SPAK-un. Një shprehje e urtë italiane thotë due indizi non fanno una prova. Dy indicie nuk përbëjnë një provë. Çka sot në fakt po të shohësh se si fajësohet njeriu në mexhelisin tonë politik e mediatik përbëjnë jo një provë, po dy dënime. Por unë nuk do të ndjek kurrsesi logjikën e mbrapshtë të dënimit me indicie as në këtë rast, po do të mbetem tek bindja se këto dy indicie tejet shqetësuese nuk provojnë se protagonistëve të pavarësisë drejtësisë u ka marrë koka erë dhe u është mbushur mendja se ata janë shteti, ata janë ligji, ata janë drejtësia, si puna e ca trimoshave të BKH-së, për të cilët kam dëgjuar shumë çudira, po kishin ardhur një ditë në godinën e Këshillit të Ministrave dhe nuk donin të linin patllaken tek dera, sipas rregullores sigurisë së lartë të Gardës së Republikës. Pra, nuk dua kurrsesi të them se ferrat e mendësive dhe sëmundjet e vjetra e kanë marrë uratën e drejtësisë së re, por dua të ndaj me të gjithë bindjen se ka ardhur koha e një reflektimi serioz, profesional dhe ndërinstitucional për të ndarë beben e sapolindur nga ujërat e pistë në një proces historik ku duhet të garantojmë medoemos suksesin e reformës në drejtësi. Duhet të garantojmë medoemos pavarësinë e gjyqësorit, po ku po ashtu nuk mundet kurrsesi të lejojmë medoemos që kura të bëhet problem më i madh se sëmundja, duke rrezikuar liritë, të drejtat dhe frymëmarrjen e administratës dhe të ekonomisë së vendit. Këtë javë SPAK-u zgjodhi drejtuesin e ri, i cili do të pasojë Altin Dumanin, kryeprokurorin që e ngriti institucionin në një nivel tjetër, duke e kthyer falë në radhë të parë forcës së shembullit të tij në një fakt konkret, historik do të thosha pa ekzagjerim, atë që dukej një parullë e parealizueshme kur unë e përsërisja gjatë kohës së betejës për të kaluar reformën në drejtësi dhe më pas në rrugën e implementimit të saj. Një drejtësi që nuk sheh majtas e djathtas, po vetëm drejt. Për këtë fakt i përcjell edhe një herë Altin Dumanit shprehjen e respektit tim, si dhe i uroj çdo të mirë në vijim. Ndërkohë që kryeprokurorit të ri Klodian Braho i uroj ta çojë SPAK-un në këtë trevjeçar të fundit të ciklit nëntëvjeçar në një nivel tjetër, për sa i takon profesionalizmit në luftën kundër krimit të organizuar dhe sidomos në luftën kundër korrupsionit, e cila nuk mund të konsiderohet e përmbushur. plotësisht me sukses nga ana e atij institucioni nëse maskohet me statistika të nxjerra nga në thonjza thesi i madh, siç quhet neni i mjegullt i shpërdorimit të detyrës, për të cilin sapo ka dalë dhe një direktivë e re e BE-së, pikërisht për të reflektuar mbi shqetësime që nuk janë vetëm tonat, apo me lojëra mediatike të llojit Big Brother, me transkripte telefonash të nxjerra në shkelje të ligjit nga dosjet hetimore, për të cilat po ashtu BE-ja ka korniza shumë strikte ligjore. Kam besim, kam shumë besim, se eksperienca e 6 viteve, arritjet e padiskutueshme, si dhe Mundësisht modestia e domosdoshme për të parë me sy vetëkritik punën e deritanishme mund ta çojnë SPAK-un në nivelin ku duhet të jetë. Gjykata Kushtetuese hoqi pezullimin e zëvendës kryeministres dhe vendosi ta gjykojë çështjen në themel në fund të janarit. Në aspektin ligjor u eliminua një precedent unik në botë dhe u zbraps nga gjykata më e lartë e vendit, një brutalitet alla shqiptarçe në interpretimin e ligjit, i cili goditi organizmin demokratik të shtetit. Ndërsa në aspektin ndërinstitucional, kjo befasi antikushtetuese dhe antidemokratike, ku një prokuror dhe një gjykatës morën kompetencat e kryeministrit, presidentit, parlamentit, duke tollovitur shtetin dhe duke kthyer një proces ligjor në një gjyq partizan jashtë kornizës së ligjit, kërkon medoemos një reflektim po kaq ndërinstitucional. Jo thjesht e vetëm mbi këtë rast, por në tërësi mbi simptomat shqetësuese të ushtrimit me papërgjegjshmëri të pavarësisë së pushtetit të ri të drejtësisë, duke e bërë në jo një rast kurën më të dëmshme sesa sëmundja që luftojmë bashkarisht. Kjo shkreptimë nuk erdhi në qiell të pastër dhe nuk erdhi as e vetme për fat keq ose ndoshta për fat mirë, sepse paralelisht me pezullimin antikushtetues të një ministri, u shpërfaq këtë herë jo falë një prokurori dhe një gjykatësi të vetëm, por falë dy shoqatash të gjyqtarëve të Shqipërisë, një tjetër brutalitet alla shqiptarçe me hapjen e një gjyqi nga gjykatësit për të rritur pagat e tyre. Po, po, e dëgjuat mirë, gjykatësit duan të rrisin vetë pagat e tyre. Jo për herë të parë fatkeqësisht, po për herë të dytë. Ata duan të marrin përsëri kompetencat e qeverisë dhe të parlamentit, duke u treguar jo thjesht të zgjedhurve, po vetë zgjedhësve, se mbi vullnetin e tyre dhe përtej kufijve kushtetues mes pushteteve qëndrojnë ata, Togat e zeza të Shqipërisë, me pushtetin suprem të çekiçit të drejtësisë së pavarësuar nga politika tani më. Dhe atë çekiç që Republika ua ka besuar për interesin e saj të lartë të drejtësisë barabartë për të gjithë, ata mund ta përdorkan kur të duan për të hapur me dhunë edhe arkën e buxhetit të shtetit dhe për t'ia rritur rrogat vetes dhe sa përkatësisht 1600 euro plus në muaj për gjykata dhe prokuroritë e zakonshme.